Vetë thirr në telefon edhe ta bon a ki me m'gjetë pare borxh, kur ti thu jo vëlla s'kam, menjëherë e sheh ju prish zoni ose ta mshel telefonin menjëherë. Pse po bohesh nervoz o vëlla kur të dikush s'kam me gjetë pare borxh? Nuk e kam për shembull në obligim me gjetë pare sa herë të ushti ose sa herë të lypshti. S'jom ardhë në këtë tokë ty me të rujt sa herë të vijnë paret. Boja çaren vetit, hajde një herë e dy herë. Edhe kqyre e ke bo venin mas pari. Ose nashta qat moment s'um kanë qëllu, s'kam, duhesh me kuptu dikën, nuk duhesh mu prish me një shok që i ke nejt nikut gat, ose me një familjar tanin ngushtë veç pse s'të ka gjetë pare, e ai far pisi, s'ke në gjendje mu mi gjet do pare. Po kqyre e ke bo venin një herë. Se njime ka plot njerëz që më kanë tregu dhe vetë më ka ndodh, i kum jep dikun pare borxh, veç shkaku me rujt shoqnin edhe shkaku me rujt nashta qat qatë familjen që i na koni në me ta. Hajt koja nonën pe bëj kabull pi jepi qëtu pare, e di që i kom të hupta, e di që s'i kthem po shkaku i shoqnisë i familjes kanjëherë duhet, amo jo gjithë se s'shkon.